Para 20 vitesh, shumë vende u bashkuan me bashkimin Europian, dhe në vitin 2022 ju shënuat një etapë të rëndësishme me konferencën e parë ndërqeveritare, për të cilën ju punuat shumë, dhe që shënoi këtë rrugë tani të pakthyeshme të Shqipërisë drejt bashkimit Evropian. Dhe dua të përshëndes këtu agendën e reformave të transformimit të ambicies që ju keni ndërmarë. E thate dhe ju vetë, jeni një vend dhe një popull që e donte dhe e dëshironte Europën. Mendoj që kjo është thelbësoria për këtë kohë të ribashkimit. Ky ribashkim nuk është proces i imponuar nga Brukseli apo këto qytetet e tjera që vjen të japë mësime reformash për popujt sovran, sepse në qoftë se e trajtojmë kështu nuk do të ketë as pak vlerë dhe do të ngjallë inate dhe mëri. Jemi në një moment ku duhet t'ju japim juve qitë rajonit një vizibilitet historik, po, e ardhmja juaj është plotësisht në këtë euro. Respekti për një popull sovran, po, ju e zgjidhni rrugën, e merrni përsipër dhe e vazhdoni. Po, ne e shënojmë këtë rrugë për mes me anë të një investimi politik, që dëshironi me anë të një komuniteti politik europian të mblidheshim mes kolegësh, jo si një konferencë që bëhet një herë në vit, ku shtetet e Ballkanit Perëndimor vinë në Bruxelles, shpjegojnë të gjitha reformat që janë bërë, dhe u japin mësime të tjerët, sepse kjo është diçka e tmerrshme. Por më tepër synojmë një bashkim mes të ngjashmish, ku ne të flasim në mënyrë të respektueshme për çështjet që kemi të përbashkëta, mbrojtja, migracioni, energjia geopolitika. Unë e them nga Franca, ky ribashkim europian është i mirë për ne, sepse kush mund të flasë për Europën si fuqi, nëse ne lëmë në mes të Europës vende që ndikohen nga fuqi që duan thjesht shkatërrimin e Europës. Kush mund të flasë për një Europë fuqi nëse vendosim që për çështjet energjetike, të migracionit, të mbrojtjes apo të teknologjisë të ndjekim hartën e një institucioni politik që nuk është i përfunduar, i arrirë. Mjaftojnë që ta shohim. Nëse Europa do ta mendojë veten si fuqi, nëse do të ketë një fat geopolitik, ka nevojë të ribashkohet. Dhe po e them këtu me shumë përulësi dhe shumë ambicie, nuk është një dhuratë që po i bëhet Shqipërisë, popullit të saj, procesi zgjerimit që ka filluar, është mirë për ju, është mirë edhe për ne. Dhe është një zgjedhje geopolitike dhe vullneti të bashkët, sepse ju keni inteligjencën dhe vullnetin për ta mbarë të ambicien, për të çuar përpara me gudësim reforma, dhe nuk e nënvlerësoj çfarë do të thotë kjo në një vend që ka jetuar për disa dekada nën fundrën e totalitarizmit dhe ideologjisë. Por